Princ Al Walid bin Talal bin Abdulaziz Al Saud, investitori kryesor në Arabinë Saudite dhe një prej miliarderëve të botës me rreth 17.3 miliard dollar pasuri, mbërriti në portin e Durrësit me jahtin e tij për një vizitë në Shqipëri. Princi mbërriti me jahtin Kingdom 5K i shoqëruar nga stafi, ku gjatë qëndrimit në vendin tonë ai pritet të takohet me presidentin Ilir Meta, kryeministrin Edi Rama, teksa princi është pronari Kingdom Holding Company dhe ka shprehur interes për të investuar në vendin tonë. Dhe në takime do të diskutoj pikërisht për mundësitë për të investuar në Shqipëri, si dhe për projekte të tjera zhvillimore. Ai është konsideruar dy herë nga revista Forbes si një nga investitorët më inteligjent dhe krijues në botë. Këtë të premte ai ka zhvilluar një takim me ministrin e jashtëm të Shqipërisë Ditmir Bushati. Ky fundit në një postim në Facebook shprehet se marrëdhëniet tona me Arabinë Saudite kanë filluar të diversifikohen për të ndihmës ekonomike dhe humanitare. Sipas këtij takimi me princin Al Walid, presidentin e Kingdom Holding Company, ishte një mundësi për të biseduar më konkretisht mbi investimet e mundshme në shërbime turistike, industri dhe modernizimin e infrastrukturës.